Kashku, rroga me ja të i dërë, të i dërë, ma shalla bani, deshe me arë këtu në punu në. Pa dhe ti shumë i gëzuar. F, jam F. Qa je? Në qef. Jo, ma. Po, valaj, më mirë qenë i umë, se sa ujkit umë. Më mirë që tjetë një, qenë i rume dhe se sa... Jo, qenë i gëzumë, se sa ujku tërbunë. Aaa, është mërë të thëni, jem? Po, që ka ndodhë, ma? Kena fitu. Kena fituar? Partizani, në Kamzën, 2-1. Më dhena më nëjë, përmajnë atë në shtimë më partizani. Kena fitu unë e në unë. Kam fitu Edinë. S'ke din, ma ja, ma se s'paj qiz do t'më hama, sot shmina. Ka fitua, s'ke din, ma burin. Ka fitua, laj. Po, bravo, Shita, bravo. Dani, po sa kom fitua, laj. Sa ke fituar? 5 milion, laj. Qa thua, ma? Lene, ka për t'u qmen, më zbërtit. Ramadani? Po, le zonin, më zbërtit, në shti sa me. U shmiret, ma të, a ty t'plasësh, qmenesh, t'plasësh. Ua, Ramadan! U le zonin, ma. Ua, Ramadan! Shiti ka një apet. U le këtë zonë, në shti. Në 2 milion i mërë nga Pubi. Nga ku shmer? Nga Pubi. Nga Pubi? A? Qa, do shesë shonjë qënë, qa? Pa, lene më nga këto që bëjnë muzik, ma ja qëjtë. Pa, Pubi! Ha, me pap, ma. Pa, ti? Pa, jemë në takë të ime, u ka bëjë këshu Pub. A? Qa e tho, e qës një gjoha ty me loj muzikash? Jazz, blues, golf, kanatire. Qa thua ty, ma bëjë? Pa, valaj. Ka hynë i rrëme funit në shti nga këto rrëma tang. Aha. Pa, e në një gjemë, ta lava, ta bestaf krulla. Hajde, muzik, hajde. Marë të bajt e në të shminit, këtë që bëj, sësë të pëmë... O, Ramadano! Pa ule me këtë zamë, lene me plan. Shiti ka i mua bet! Pa ule me se filloj me dile i bori vetë se lëvije në të shmen me së një, në dhe abë! Sa të bëj qatin e shpis, unë në të pishtaj. Dakor, shito, po mirë, 5 milion që fitove, pëse që ndani mes me vlam? Me qime? Me këte, që të ndajnë me këte, aty me të disit, ta ka mund, ko që atë ullë zonin, zdumër me e ullë, pe, 15 në gjysh me këte, për ndaka paret me këtë. Sha thua ti, ma, po, 15 në gjysh ti me Ramadanin? Po e. Po nuk të vjen turma, bërë, të hedhi vlaj, vlaj në gjysh? Po ku ka të tiras, mos ta këtë ullë dhe vlaj në gjysh me qepë në trakdati. Ja nuk e dhja. Apo vje e tina në shti, ta jap i irën ty? Unë kam qëta që në ka portohalli i si ta lënda i... Po ta jap i ir. Pa janë, unë jam qajtje, më përë... Hajt se po të presë si dush, pa, hajt! Sa të maroj, sa të maroj! Hajt!